A e dini që është antiligjore të kontrollosh shandën e tjetrit, pa pasur autorizim ose pa pasur vendim? Këshilltarët bashkiak të opozitës akuzojnë kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj se po intimidon kritikët ndaj tij për t'u shmangur llogaridhënies për aferat korruptive ku është i përfshirë. Këshilltarja bashkiake e Lëvizjes Bashkë Mirela Ruko, e cila debatoi me Veliaj në mbledhjen e sejntes, thosë ka qenë në presion gjatë gjithë kohës brenda bashkisë, me roje të sigurisë mbrapa shpinës dhe heqjen e fjalës me mikrofon. Kjo nuk më jep asnjë ndjesi mua, por besoj se jep ndjesi Erjon Veliajt, është ai që ndihet i friksuar, jo vetëm me kontrole policore para hyrjes në sallën e këshillit, por edhe duhen a vendosur roje dhe security pas shpinës duke kontrolluar çdo lëvizje tonën. Unë kam pasur, po ta shihni edhe në pamjet filmike, do e shihni që unë kam pasur pas shpinës time një security që në dhe momentin që unë kam reaguar ndaj Veliajt, ai person është ngritur, nuk ka bërë veprim ndaj meje, por ka qenë aty i gatshëm të kundërpërgjigjej antarës së këshillit që është e zgjedhur nga qytetarë për të qenë në atë sallë dhe ka drejtën e replikës, e diskutimit, e marrjes fjalës dhe veprimeve tjera. Kurse këshilltari bashkiak i koalicionit Bashkë Fitojmë Ilir Ali Mehmeti deklaroi në MCN Live se refuzoi të bëhet pjesë e mbledhjes së këshillit bashkiak kur mësoi se do të kontrollohej fizikisht nga policia. Nuk u futa në mbledhje. E refuzove dhe i? Po, refuzova. Kontroll fizik pa tjetër, si në çdo vend, ke në xhepa një çelca, celulare, tjerë dhe nuk ka asnjë lloj problemi, por të të vendosin duart në trup si një kriminal i rëndomt, pa të dhënë një arsyetim dhe një urdhër ku e kishin se ne këtë kërkum, po mirë, keni një urdhër. Pra, që më datë 20 qershor 2023 ka qenë ky urdhër në fuqi, i miratuar nga i firmosur nga Erjon Veliaj, që të bëheshin këto lloj kontrollesh, po themi. Megjithatë, ne e pam për herë të parë ditën e djeshme. Ne po gjykojmë a kishte një mundësi dialogu përpara. Problemi është kur në sallë ndodhet ekzekutivi që do të thotë Erjon Veliaj dhe Romina Kukë. Kur këta dy janë sallë ndodhin këto çuditërat këtu. Partia Demokratike e Rithemelimit dhe Partia e Lirisë kanë paralajmëruar se do të mbajnë protestën e 10 para Bashkisë së Tiranës me kushtin e vetëm largimin dhe arrestimin e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj.